Mirëmbrëma të gjithë të rishikuesve që na ndjekin në këto momente dhe veçanërisht të gjithë dashamirësve të Adria Sport. Edhe dy javë na ndajnë nga përfundimi i Ligës Superiore. Situata tashmë ka ndryshuar. Në rast se çështja e titullit kampion tashmë duket e përfunduar, ku me shumë gjasa titulli kampion edhe për këtë sezon do të shkojë drejt Korçës, gjithsesi janë dhe dy javë për të luajtur, që do të thotë edhe 6 pikë në lojë, me një kohë që diferenca midis Skënderbeut kryesues dhe Kuksit që ndjek është vetëm 4 pikë. E fort do të jetë lufta në vendet e dytë deri të katërt, ku lufta sportive për një vend në Kupat e Europës do të jetë e ashpër me sa duket deri në mbylljet e këtij kampionati. Por interesante do të është situata, sidomos në fundin e renditjes, ku pas humbjes së Teutës me Kuksin 3-2 dhe fitores së Apolonisë 4-1 ndaj Elbasanit, këto skuadra tashmë i ndanë vetëm një pikë dhe pikërisht do të jetë ndeshja e ardhshme ku Teuta do të presë në Nikodovana skuadrën e Apolonisë, ajo që me sa duket do të ndajë përfundimisht se cila skuadër do të qëndrojë në Superligë dhe cila do të bjerë një kategori më poshtë. Pikërisht do të jetë ky argumenti parë i mbrëmjes së sotme për të vijuar me një tjetër argument. Një çështje e ndjeshme për shqiptarët është dhe ajo mbi atë që pritet vendos gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan më 29 maj, lidhur me incidentin e ndodhur në ndeshjen Serbi-Shqipëri. Për ta mbyllur me argumentin e fundit të kësaj mbrëmje, me një analizë të shkurtër lidhur me atë çka pritet të ndodhë këtë mesjavë në Champions League dhe në Europa League, ku do të bëjmë një prognozë të shkurtër mbi finalistët e mundshëm të Champions League dhe Europa League. Pikërisht për këto argumenta ju prezantoj më një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga ish gjyqtari i FIFA-s, aktualisht vëzhgues i Federatës Shqiptare të Futbollit, avokat Fatmir Tare. Mirëmbrëma Fatmir dhe mirëseret në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Përvijuar pastaj me dy kolegët e mi, gazetar Drilon Xhepollari, gazetari Telesport. Mirëmbrëma Drilon, mirëseret në studio. Mirëmbrëma, mirëse vije. Dhe Jeton Rexhmati, gazetar koleg i imi i nderuar. Mirëmbrëma Jeton. Dhe mirëseret në studio. Mirëmbrëma. Fatmir, riktheheni në këtë studio pas afro një viti. Realisht, duhet ta themi, i keni munguar studios së Adria Sport. Impenjime? Është vërtet që mungesa ime këtë studio, që më në fundi ka qenë një munges thjesht e impenjime në fushën e jurisprudencës, por jo lark vëmendjes dhe ndjekjes së emisionit tuaj me shumë profesionalizëm, që këtë herë pas herë ne kemi ndjekur, ose unë kam ndjekur nga shtëpia ose në programet aty ku kam qenë. Unë do t'ju falenderoja ju për këtë emision që drejtoni në qytetin ton të Durrësit, një qytet me tradita të vjetra në historinë e sporteve. Dhe pse i takon këtij qyteti, i takon kësaj studit të, në çdo moment të pasqyrojë vërtetësinë e këtij sporti në qytetin ton, që siç e thash më lart ka vlerat shumë të mëdha. Por një diçka akoma më të bukur do t'ja drejtoja edhe juve, jo për kompliment, po drejtimi i këtij misionit nga ana juaj me profesionalizëm, me cilësi, tregon dhe seriozitetin që ky lloj studio, ky lloj televizioni po jep kësaj fushe pra sportit në qytetin e Durrësit. Dhe ju uroj në fund sukses në drejtimin e këtij misioni dhe vazhdimsinë e këtij misioni me përmasa akoma më të mëdha, duke bërë sportin praktik dhe shumë prekës në këtë studio dhe në çdo ambient të qytetit Durrësit. Faleminderit Fatmir për komplimentat në adresën time dhe jeni gjithmonë i mirëpritur në këtë studio për mendimet e vëra që jepni. Drilon, po e filloj bisedën me ju, një kampionat që po bëhet shumë interesant, siç e thash dhe në hyrje të këtij emisioni, nëse çështja e titullit kampion duket e zgjidhur, ku Skënderbeu me sa duket edhe këtë vit do të jetë për herë të 5 rriesh kampion. Situata është disi më interesante në vendet nga vendi 2 deri në vendin e 5, për dy vende në Europa League dhe në fundin e saj, ku sigurisht po bëhet një luftë e ashpër midis Teutës dhe Apolonisë. Si e shikoni ju këtë situatë në të dyja kahet e renditjes? Realisht ka qenë një kampionat shumë na u servir në një mënyrë jashtëzakonisht të mirë, si një kampionat më i fortë ndër vite dhe mund të themi kampionati më i fortë. Dhe i tillë ka qenë. Tani praktikisht Skënderbeu është kampion, ka kalendarin që e favorizon. Në dy ndeshjet e fundit i mjafton një fitore dhe shpallet kampion. Lufta është ndërmjet katër vendeve të tjera që luajnë për një pjesëmarrje në Kupat e Europës. Kemi Partizanin, Tiranën dhe Kuksin.
është një ndeshje vendimtare që luhet këtë javë ndërmjet Kuksit dhe Tiranës në Zeqi Ylimeri. Tirana lufton për pjesëmarrjen në Europë, një objektivi më minimal që kishte, pasi objektivat madhor, kupa dhe kampionati, këto humbën dhe humbën në ndeshje direkte, siç ishte ndesha me Skënderbeun këtë të shtunë, një barazim që i dha Skënderbeut titullin kampion. Ndërkohë një luftë më ashpër, lufta për mbijetesë ndërmjet Teutës dhe Apolonisë. Apolonia në këtë javë ka zhvilluar një futboll mjaft cilësor. Tekniku Mërgjyshi ka bërë një ekip mjaft simpatik, duke grumbulluar në ekip lojtar mjaft cilësor, me eksperiencë dhe lojtar të rinj. Çka e kanë parasysuar dhe rezultatet që ne kemi parë, kanë arritur një fitore pa shumë vështirësi ndaj Elbasanit këtë fundjavë. Ndërkohë Teuta, një fitore pritshme ka qenë, normalisht pritej përpara ndeshjes një fitore Apolonisë. Elbasani luante pa objektiva, tashmë është zyrtarisht, po themi, ka prerë biletën për në kategorinë e parë, kështu që ishte një ndeshje që nuk diskutoi fitoria. Ndërkohë Teuta zhvilloi një ndeshje të mirë në Durrës, por edhe fati mund të themi që ndikoi, por përgjithsisht edhe kjo fitore, nëse do kishte arritur një fitore, nuk është se do kishte një rëndësi të madhe, pasi është ndeshja direkte që vendos kush qëndron në superiore. Pritet një ndeshje shumë e luftuar në Durrës. Apolonia ka një ekip shumë cilësor, ndërkohë Teuta në javët e fundit me trajnerin Begeja ka zhvilluar futboll të mirë, luan një lojë të hapur, por në një lojë të hapur nuk mjafton dhe shumë ofensive. Jeton, cili rezultat i kësaj jave solli pikërisht këto përmbysje situatash në klasifikimin e përgjithshëm? Po, ashtu si thënë kolegu, ndeshja ndërmjet Tiranës dhe Skënderbeut ishte ajo që vendosi themi ecurinë apo edhe kush do fitonte titullin. Ndërsa fitoria e Kuksit ndaj Teutës i dha shanse Fierit për të, domthonë, të ketë një mundësi më shumë në ndeshjen direkte për të shpresuar dhe për të ndërtuar në kategorinë superiore. Fieri i luajti shanset e veta dhe mori maksimumin. Absolutisht, po flas për humbja të Utës, dha shanset dhe shanse maksimale ekipit Fierak. Po. Pavarësisht ndeshjes shumë bukur që bëri ekipi të Utës, disnivelin dhe themi ndërmjet dy ekipeve bëri edhe diferencën e bëri pikërisht lojtari kyç i Kuksit, i cili është peç që është ka shumë gati sa dy fishi i ndjekësit në kampionat. Rasic, 14 gola më tepër. 14 gola, thëmë sa dy fishi, që do thotë që është një vel shumë i lartë nga sulmues më të mirë në kampionat shqiptar, po edhe ekipi Kuksit me përbërjen e tij ka lojtarë të cilët edhe lojtarët e rezervë janë shumë më të mirë sa lojtarët titullar të Utës. Që do thotë kishte disnivelin në fushë. Ndërkohë detyrën bën dhe Partizani dhe Laçi, teksa ka fituar të dyja këto skuadra në transfer. Shikojmë atë. Në javët e fundit përjashtoi Elbasanin në Vllaznia dhe Flamurtarët ekipet më dobta në rezultate dhe madje kanë humbur edhe me gola varësh. Që do thotë nuk është se pritesh ndonjë surprizë apo ndonjë ndeshje. Po absolutisht. Ashtu siç ishte Vllaznia me Laçin, do të thonë që ishte një ndeshje të themi në mos ta shumë miqësore servitore se ishte gati i ditur rezultati. Për vetë faktin e formës dobët që po kalon Shkodra po dhe formës mirë që të cilës ka Laçi. Ndërsa në ndeshjen që ishte ndeshja më e rëndësishme ndërmjet Tiranës dhe Skënderbeut, është një ndeshje e cila u mbyll në barazim. I dha titullin de facto i takon merita e padiskutueshme Skënderbeut. Absolutisht. Pasi edhe dy javë është mundur Kuksin në Kukës duke nxjerrur jashtë loje. Dhe ndërkohë ditën e shtunë barazon me Tiranën. Që thotë ndeshja tashmë ka me Flamurtarët dhe Vllaznitë, të cilët janë praktikisht janë kampion të mbyllura. Prandaj e thash që edhe në një intervistë kampionesh, trajneri i Skënderbeut Mirel Josa tha që ne morëm atë që dëshironim. Ne hymë në lojë për të marrë një barazim dhe ja arritëm qëllimin ta merrim një barazim. Pasi po ta shikojmë edhe formacionin, Josa preferovi një mesfush të mbipopulluar, duke mos luajtur me një qendër sulmues. Më pas nga fundi i pjesës së parë preferonte edhe në fush Martins, i cili është më i aftë në sulm duke mbajtur lojtar për ta kontrolluar më mirë lojën. Por në fund arritën të merrin atë që mjaftonte, një barazim. Skënderbeu ka treguar që është skuadra më e mirë sepse pikërisht diti menaxhoi këto ndeshje të mëdha, më thonë sa. Ka arritur si tek Kukës dhe vrazoi në ndeshjen me Tiranën tjetër. Dhe pikërisht kjo është eksperjenca dhe diferenca që ndan ekipet. Pra ditë menaxhoi situatat
e caktuara. Shkona, dhe meriton besoj të pak të rëpërshimin tim titullin kampion. Pavarësisht që kishtë në fillim të kampionatit së Skënderbeut, cili në disa ndeshje rëshqiti dhe i dha mundësin disa ekipeve që ndrosh nga javë në javë në tabelën, ndrosh krejo, atë Skënderbeu e urkësu e Skënderbeut që ishte, e Skënderbeut që njifishme e Skënderbeut cili nuk pyste për kundërshtatë, nëse është Kukës, është Tirana apo Partizani. Urkësu e Skënderbeut cili e së mashën e 5 dhe jo të ngjitesh ti meta vash-vash. Dhe pikërisht ky Skënderbeut cili kishte pothuajse të njëjtin formacion, me pak ndryshime, dhe të njëjtin staf drejtues, arriti të themi të shpallë kampion. Duke shtuar edhe këtu, duke shtuar edhe duke qenë edhe dakord me mendimet e dy gazetarëve të cilët flasin për një ngritje të skuadrës lojës së tyre dhe seriozitet ato që kanë dhënë fushave, unë do thoja që ky kampionat këtë vit do të thoja që ishte një kampionat, mbetet një kampionat i fortë, për vetë faktin që katër skuadra pretendojnë për të marrë kampionatin, pra. Matematikisht janë në lojë, flasim, dhe akoma skuadrat e fundit nuk dihet se kush del nga kategoria, thëmë për seriozitetin dhe luftën e forcës sportive që është bërë në këtë kampionat, pra pa këtu, pa muhuar dhe lojërat e dobta disa ekipeve, por them që kampionati i këtij viti është një kampionat që do të mbetet në histori për sa përket luftës së fortë sportive. Pavarësisht se Skënderbeu u nda me një pikë, siç folën të dy gazetarët e nderuar që nuk pati pra një pikë i mjaftoi ndoshta. I mjaftoi për të arritur objektivin, por jo matematikisht sepse kemi thënë siç tan pak më lart, ndeshja me Flamurtarën e Korçës apo e Kukësit me Tiranën do të thotë që lufta për titull mbetet e hapur deri në fund të kampionatit. Megjithëse nuk është se shikoj është hapur në ndeshje, domethënë është vështira, pa që themi ajo rivaliteti që kanë Korça me Skënderbeu me Flamurtarën nuk është më rivaliteti që kishin para disa vitesh. Se shikojmë formën dhe përbërjen e dy ekipeve kanë një nivel shumë të lartë. Drinon jetoni u shpreh pak më parë se u rikthye Skënderbeu, sidomos gjatë dy fazave të dyta, pra pjesës së dytë të sezonit. Mos ndoshta Skënderbeu ishte ai që ishte dhe ishin skuadrat e tjera rivale që u forcuan këtë vit apo u rikthye vërtet Skënderbeu. Realisht ky ka qenë një kampionat shumë i fortë. Futja e Partizanit në garën për titull e bëri akoma dhe më të bukur këtë kampionat, si dhe Tirana, pasi vjet masarojmë që Tirana luftonte për mbijetesë. Këtë vit na vjen edhe luan për titull kampion, por pra, janë përforcuar skuadrat rivale. Përforcuar rivale. Jo u rikthye Skënderbeu. Skënderbeu ishte në pozitat që ka dominuar totalisht futbollin shqiptar në këto 5 vitet e fundit. Në 5 vitet e fundit, duke bërë edhe një histori në futbollin shqiptar, 5 tituj kampion radhazi, që s'e ka bërë asnjë skuadër. Por realisht Skënderbeu ka grupin dhe edhe në merkato kur ndryrin me pikatore, duke ndërtuar vetëm disa lojtar, po më tepër lojtar, po themi për të qenë rezervë, pasi titullarët janë të padiskutueshëm dhe janë në formë shumë të mirë. Po ta shohim Josa, po themi në një farë mënyrë ka probleme se nuk e di këta aktivizojt Latifin, Berishën, Progni, domethënë janë lojtarë shumë të mirë që të zgjidhen nga situata. Po ta shikojmë Berisha në këtë kampionat, është një lojtar i panjohur dhe është rikthyer në një lojtar që të gjithë kundërshtarët i tremen. Domthonë kur merr inkursione nga krahut të le targën në një farë mënyrë. Jo, do të shtoja këtu dhe investimet që kanë bërë presidentët e ekipeve, pra profesorët e këtyre klubeve kanë qenë shumë të forta në lidhje me investimin që kanë bërë, sepse nëse vjet për vjet ose vit më radh titull kampion diskutoi me një ose dy skuadra, në këtë kampionat janë 5 skuadra ku sipërmes do të flasim ekipin e Laçit që është determinant në shumë ndeshje, si me Korçën, si me Kukësin, ashtu edhe me Tiranën. Pra them që investimet që po bëjnë presidentët në për këto skuadra kanë rritur cilësinë sportive, cilësinë e futbollit, që është vështirë të thuash se kush del kampion ose kush del vend dytë. Realisht me këto investime që janë bërë dhe me këto ekipe ne kemi kuptuar që asgjë nuk dihet, domethënë, për të themi që kampion është Skënderbeu pasi ka grupin ka lojtarët, por jo, me këto shpenzime, me këto lojtarë që afrojnë në skuadër, presidentët atë gjithçka ngjelet e hapur. Për shembull Laçi ka bërë një super ekip, ka një ndërthurje ndërmjet talenteve dhe lojtarëve me eksperiencë. Laçi, për shembull fusha e Laçit ka qenë një nga më të vështirat për të fituar. Po shikojmë që Skënderbeu është mundur, Tirana nuk ka arritur të fitojë. Kjo tregon atë forcën që ka ekipi i Laçit. Pra në një farë mënyrë kur thuhet që është bërë tabu kush duhet të fitojë kampionatin, duhet të fitojë më parë në Laç. Është vërtet. Fatmir, ju keni ndjekur nga afër shumë e shumë ndeshje të këtij sezoni në rolin e vëzhguesit të Federatës Shqiptare të Futbollit. Po nga pikpamja e gjykimeve, si e shikojmë të kampionat? Tham pra, kemi shumë gjyqtar të rinj që po aktivizohen. Atë do të shtoja mendimin që dha gazetarët që kam këtu në krah që
krasi mes time ose gërshëtimit të futbolistëve me përvojë dhe atyre të ri, kësaj taktike ose kësaj skeme të shumë skuadrave është përgjigjur dhe Federata Shqiptare e Futbollit me sektorin e garave në arbitrimit që krahas pra arbitrave me përvojë gjyqtar FIFA siç janë Trishet e Tiranës, Bardhit Pashaj, Lorenzo Mini, Krentes Meta ose Nea Jorgji, ka hedhur në fush pa gjyqtarë të rit përgatitur të fizikisht dhe teknikisht taktikisht duke qenë të aftë të zbatojnë me saksi rregullon lojëstopit, sepse për të përgjigjur një ndeshje të vështirë për shkakun siç je Tirana flasim me Skënderbeun dhe niveli i gjykimit do të ishte lart. Edhe këtë treguen më së miri edhe gjyqtari Drusak Andi Koçi, që cilët ju përgjigj me cilësi në interpretim të saktë të rregullos topit, pra për të bërë të mundur që të dy skuadrat dhe mbas mbarërimit të 90 minutave ndonin të kënaqur nga gjykimi. Pra edhe këtë vit sektori i gjykimit ka bën një punë shumë të mirë në drejtim të ngritjes dhe arritjes profesionale të gjyqtarëve tanë, nëpërmjet kurseve të herpasueshme, nëpërmjet garave që ushtojnë njëri me tjetrin, ato kanë arritur të krijojnë një ansambël të vërtet të këtij sektori, të në shumë raste vitet më parë ka qenë problematik në sensin që ka pas gjyqtarë që nuk janë përgjigjur kualitetit dhe ambientit të ndeshjes. Por thash gjykimet tash në këtë kampionat kanë qenë shumë cilësore dhe me shumë rezultat në drejtim të gjykimit me objektivitet të ndeshjes. Dhe faktikisht ndeshjet që janë duke zhvilluar në këtë moment ose ndeshjet e javës së ardhshme, ku pritën katër takime më të rëndësishme, siç janë për shembull Kuksi me Tiranën, Teuta me Apollonin, ose dy ndeshjet finale mund të themi në kategorinë e parë, Lushnja me Bylysin dhe Puka me Beslidhen, kërkojnë gjyqtar me cilësi të lartë, me profesionalizëm, me gjykuar me dinjitet në zbatimin e saktë të rrugës së stopit. Bylis, drejtuesit e kusht të Bylis kanë kërkuar një gjyqtar të huaj për ta arbitruar këtë ndeshje. Po, do të thoja, jo se një koment, jo, është një kërkesë e tillë, është harruar prej kohësh, për shkak të nivelit lart të gjyqtarëve tan. Fakti që në armatën ose në skuadrën e këtij kompleksi të madh gjyqtarësh, ne kemi gjyqtar shumë të aftë, gjyqtar FIFA, gjyqtar të Superligës, gjyqtar të Top Listers, ndoshta ai mund të jetë një kënaqësi, një kërkesë për cilën komisionet e Federatës Shqiptare të Futbollit ose sektori garave, sipas dinjes që kam, ato i shqyrtojnë gjithë kërkesat dhe po të njëjtën me të njëjtën seriozitet i japin përgjigje. Po them që ne kemi gjyqtar shumë objektiv. Ndoshta mund të jetë një, i them, një kërkesë diçka e klubit të Ballsit, por le të mbetet në zyrat e federatës kjo kërkesë për të marrë një përgjigje sa më të saktë në drejtim të kësaj kërkese që klubi Ballsit ia drejton në sektorin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Gjithsesi, një çështje mosbesimi është kjo, domethënë, një kërkesë e tillë për të drejtuar gjyqtarëve të huaj pak a shumë kështu interpretohet. Jo, ne themi kështu sepse mund të kërkesë ta bëjë dhe Fieri. Mund të kërkesë ta bëjë dhe Lezhë. Cila do skuadrë, cila skuadrë, do thotë që por, ka një mosbesim. Mi pra, unë në thashë, ne kemi një ansambl të vërtet gjyqtarës që kanë ngritje, që kanë autoritet, kanë profesionalizm, kanë autoritetin për të marë përsi për zhvidhimin e një ndeshje, duke qenë korekt në zbatimin e rregullorës lojës stopit. Unë them që ne kemi shumë gjyqtarë të përgatitur të jodë këtë ndeshje, po të përbalon edhe ndeshje të tjera, si që kanë treguar dhe rastet ku gjyqtarët në ndeshje ndërkombëtare kanë qenë të aftë dhe janë të klasifikuar me notat maksimale nga vëzhgusët e delegatëve huaj në drejtimet serioze, në këto drejtime të cilët më shumë ka spikat profesionalizmi dhe drejtimi me rigorozitet i këtyre ndeshjeve. Jeton normalisht në ndeshjen e së shtunës Teuta Kuksi, ku Teuta doli humbur 3-2 në fushën e saj, pritej që Teuta realisht do ta kishte vështirë me Kuksin për vetë cilësinë që ka Kuksin brenda grupit. Pra ka një grup cilësor ku vetëm siç e pam Pero Peç arriti të realizoj pa shumë vështirësi dhe 3 gola, bile kishte edhe raste tjera. Por do thoja që Teuta humbi pikërisht betejën më decisive ku ndoshta përpara Apolonis javën e ardhshme do ta kishte më të lehtë, nëse të paktën do të kishte marrë një pikë përpara Kuksit. Sa i takon shkurtimisht kronikës së lojës, ku gaboi Teuta? Shikoj mëna. Ishte fati keq se Teuta, i cili kishte përballë në këtë moment Kuksin. Ose më saktë, cilë nga ekipet e parë të tabelës,
Kuksi, Skënderbeu, Tirana apo edhe Partizani të ishte kundre përballë TUT-s do dilin të fituar. Por vet themi nivelin që kanë brenda ekipit, niveli të ekipit përbërës po edhe stafi teknik. Nuk po them se TUT-a nuk ka staf teknik, por TUT-a ka shëluar të pjesë të themi mos angazhimi apo edhe dhënia jo asaj që kërkohet nga futbollistët. Humbja të UTA-s ku gaboi të UTA, nuk është se gaboi të UTA, sa në fillim, nuk është se gaboi të UTA, por shumë më fort Kuksi. Sepse të UTA zhvilloi një ndeshje të mirë, kishte një rast i cili penaltia dhën në favor të Kuksit, por mua ishte jashtë zone. Është ky dhe një argument për të diskutuar pasi kishte pretendime nga stafi. Një gol, një penalti apo kurion, një rast mund të shojë gjithë ndeshjen, gjithë rrjedhën e lojës. Nuk është thënë që Kuksi shkoi 1 metër edhe do mbante ndeshje, mund të kishte shkuar, domthonë, mund të kishte fituar edhe me shumë gola. Ishte 1-0 rezultati në atë kohë, por them, pavarësisht rezultatit, mund të ishte më shkonte edhe 1-5 rezultati, por më shkonte edhe barazim apo edhe mund të fitonte Tuta, sepse në një moment një episod do vendos gjithë. Megjithatë, ti mendon se një shtyll e ndali Tuta ose po të kishte shnuar të shtyll, mund kishte barazuar rezultatin. Dakor, ajo është pjesë e lojës. Po, është një shtyllë, apo edhe gabimi, edhe gabimi, themi edhe gabimi, penaltia mos e akorduar, domthonë, pasi atëherë pamjet filmike tregon qartë që për mua ishte jashtë dom. Nuk ishte penalti. Ishte faull shkaktuar jashtë. Po, zonës. ishte faull jashtë zonës. Shikoni, ajo ishte jashtë, edhe më thash që ishte jashtë, po gabim njerëzor i arbitrit pasi kemi parë ndeshje të kualifikues të Champions në një tjetër. Juventus me Monakon çepet 1 metër gjys penalti jashtë. Nuk është të thënë që thash ajo ndikoi te loja sepse nuk dish rritja lojës. Por në përgjithësi për gjykimin e kësaj ndeshje, meqense po ndalesh kjo penalti. I vetmi opinioni keni. Për gjyqtarin kjo ishte, kjo vetmi rasti dyshim kjo ishte, domthonë penaltia dhe në favor të Kuksit. Pjesa tjetër e gjykimit si ishte? Po ishte pjesa tjetër ishte goxha mirë, domethënë ishte interpretuar goxha mirë. Fatmir një mendim më profesional, kam shumë dëshirë momentit. Jam shumë në kur dëgjoj gazetar se janë për vetë profilin e punës dhe pyetjet i kanë të tilla që duan të gërmojnë edhe të kapin gjëra për shembull që në fush ndodhin. Unë nuk e kam parë këtë rastin e 11 metrëshit sepse në rolin e vëzhgues të Federatës Shqiptare të Futbollit, pranë Federatës Shqiptare të Futbollit ka komisionin për kaset, ka vëzhgues të cilët relatojnë në lidhje me drejtimin të mirë ose jo të mirë të arbitrit të kësaj ndeshjes. Por thash nuk e di ndërsa në lidhje me pyetjen ose diskutimin që bënë gazetarët që kam këtu në krah në lidhje me ekipin e Durrësit që pati një ekip të fortë të Kuksit, duke qenë dhe si qytetar dursak, pra duke jetuar dhe duke qenë disa herë pjesëmarrës në stërvitjet me çunat, kam parë që presidenca e skuadrës së Durrësit këtë vit ka bënë një gërshetim, u ka mbështetur tek element të ri të akademisë së Durrësit, të cilët jo më pak raste kanë nxjerrë futbollistë cilësor. Pra më shumë ka besuar te kjo rini duke patur si qëllim krijimin një skuadre, duke menduar për kampionatin e ardhshëm. Edhe kjo është një nga motivet që Durrësi sot si skuadër qëndron në këtë renditje. Unë kam pasur shumë lëra të bukura të ekipit Durrësi, drejtim me shumë profesionalizëm të trajnerit BG-a, drejtim me shumë seriozitet të presidencës, të cili ka krijuar kushte optimale futbollistëve. Po thash një nga arsyet këtë vit është bazuar te ky grumbullim, te ky stat i këtyre futbollistëve të cilët kanë ardhur nga ekipet e trime, ekipet zinxhir të moshës, nga ekipet e akademisë, të cilët të them që për vitin tjetër ekipi Durrësit sipas informacioneve them që do jetë një ekip pretendent për kampionatin e ardhshëm. Nuk besoj të jetë pretendent, por duke, si fillim ka një finale në dietë atë kolonin, duke e pritur pa, duke thash duke si qytetar dorsak. Unë them që të dy ekipet janë ekipe i kanë parë dhe i kanë vëzhguar për shumë ekipin Apollonis po dhe ekipin e Durrësit. Them që kjo ndeshje do të jetë një ndeshje serioze ku do të shpalosin të dy ekipet si të uta dhe vlerat më të mira duke patur edhe drejtimin e kësaj ndeshje gjyqtar të cilët do të shikojnë dhe këtë takim në 9 minutë që do jetë shumë determinant për surinë e dy ekipeve. Patjetër kjo ndeshje merr shumë pesh dhe niveli i gjykimit normalisht duhet të jetë në nivelin më të lartë të mundshëm. Dhe besoj se edhe sektori i veçantë i gjykimeve do të përgjigjet me një gjyqtar cilësor këtë. Nuk besoj që ky gërshëtimi ndërmjet lojtarëve të akademisë të atyre veteranëve, pasi TUT-a me 4 janar të solli lojtarë mbi 33 vjeç, domthonë ku afroi. Nuk është se dhanë rezultat apo nuk është se morën gjë domthonë ndryshe nga ajo që kishin. Madje ecuria e kampionatit ishte më dobët se sa dy fazat e para. Po
pjesa më e madhe e ekipit me nga porta në mbrojtje apo edhe me sfush me hodhën me Brajne, me Kuli, me kuj, do më shok janë gjithë mbi 33 vjeç. Janë lojtarë të cilët sa do të mundon nuk japin atë që duhet, nuk japin atë që kërkon trajneri. Dhe nuk them që trajneri bën zgjedhje në gabuar ku vendos në fush hodhën Brajne apo një tjetër, po ato mundësi zgjedhje janë. Duke komisuar edhe Vlora, ekipi flamurtarit si mas asat që kam dëgjuar në para fillim kampionat, boni blerje shumë të bujshme. Por dështoj, edhe tashti, po bën eksperiment, pa duke akzizuar vetëm futbolist të ri. Po për Vlora ka mbi 10 ndeshje që cilën këmë një barazim, një më të fitoj. Pikërisht, tani, jo. Por ndoshta një pjesë e saj vetë që kishte falë, është pozicioni flamurtari, pozicioni flamurtari që dikton këtë lloj imi. Janë ata lojtarë të cilët kanë në këtë pozicion dhe flamurtari s'ka lëviz asnjë pikë më lart se sa nga momenti që largon lojtarët. Jo që është kush për shembull blerë ose investime të fuqishme si që për shembull që flamurtari që dështoi në këtë imi. Edhe Durrësi, po them që më shumë Durrësi si skuadër ka pas prioritet të vit aktivizimit i këtyre futbolistëve cilësor që kanë ardhur me shumicë nga akademiere e futbollit që kanë një tarme, kanë një perspektivë. Pra, kanë vendosur një emër dhe kanë menduar ta vënë dhe të hedhin themelet e para të skuadrës Durrësi. Është një perspektiva nëse bien nga kategoria. Jo, nuk sot për sot, sot qëllimi i një prezidenti nuk është marrja titull ose mbijetesa. Sot është të krijojë kushte, të krijojë futbollistë, të nxjerrë futbollistë cilësor që të shërbejnë jo vetëm skuadrës, por edhe skuadrave të tjera, sepse sot futbolli është një biznes. Pra, shumë futbollistë nga Durrësi kanë ikur në ekipe të tjera, shumë futbollistë kanë qenë pjesëmarrës në ekipin kombëtar. Po, Durrësi gjithmonë kanë zgjerë lojtarë shumë cilësor, por tu ka dhe diçka që përgjithsisht kontratat janë një ose maksimumi 2 vjeçare. Dhe kur një kontratë është 2 vjeçare dhe është drejt përfundimit, ky lojtar të largohet me parametra zero. Por unë dështoja diçka tjetër për Teutën. Në ato ndeshje që unë kam ndjekur Teutën, më kam parë që përgjithsisht kanë luajtur një lojë të hapur dhe kanë humbur pikë me rival që nuk duhet t'i humbin ato pikë. Për shembull kanë humbur me Elbasanin. Elbasani një kundërshtar i sapo ngjitur në kategori superiore edhe ti marri pikë Teutës, një ekip që para 2 vjetësh Teuta ka rivalizuar për titull kampion. Ka diçka që nuk shkon këtë Teuta. Ja, unë di që këtë paktën nuk jam specialist i fushës të drejtimit të një skuadre, po duke qenë që bashkëpunojmë, pra bashkërendojmë punën tonë se një arbitër futbolli lexon edhe e skuadrën. Por ndonjëherë dhe futbollistët dalin nga detyrat dhe përgjegjësit që marrin para fillimit të ndeshjes. Nuk është e lehtë sot drejtosh një skuadër, një ekip, sepse janë 11 futbollistë, 11 menja. Pra, kjo është më shumë sa një përgjegjësi e drejtuesit, e trajnerit, të cilin në shumë raste, për shembull, në ekipin tonë kemi një në ekipin e Durrësit, si qytetar Durrësa, kemi një trajner profesionist, siç është Begea, një lojtar cilësor që ka pas një eksperiencë, një bagazh, mbështetur edhe nga drejtori teknik Ilir Biturku. Ilir Biturku, pa janë dy figura që kanë dhënë në sportin tonë. Por nuk është e lehtë punosh me futbollistët. Unë ta thash kushtet e ekipit e skuadra Durrësit duke jetuar këtu i ka shumë optimale. Me një fushë rezervë, me vende akomoduese në për hotele, në për vende stërvitore, për shumë jashtë Shqipërisë, por në njëherë dhe investimet nuk të japin rezultat. Po kjo nuk të humë shpërë. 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 Ka dhe kujtun edhe Fieri. Ndoshta ndoshta pikërisht lojtarët e cilët nuk janë për këtë ekip dhe nuk janë janë në nivel sa do të mundohet trajneri apo presidenca këtë nivel kanë ato lojtarë dhe këtë dhe këtu arrin. Kjo pasaj ngel edhe presidencës së skuadrës së Durrësit, ndoshta kanë nevojë për riparim për kampionatin e ardhshëm, që them dhe kam përshtypjen që në kampionatin e ardhshëm duke menduar edhe ndeshjen e parafundit që ka Teuta. Pra duke marrë të mirë qenë mbijetesën normalisht. Shumë e rëndësishme kjo. Po shumë rëndë them që skuadra e Durrësit, presidenca e Durrësit ka menduar për të paraqitur në mënyrë dinjitoze në kampionatin e ardhshëm. Duke menduar pra që rezultati duhet pozitiv në ndeshjen e parafundit me Apollonin e Fier. Realisht është një ndeshje shumë e vështirë, domthonë mund flasim që mund të jetë rezultat pozitiv, por duke parë lojën që ka bërë Apollonia në javën e fundit dhe grupin që ka. Dhe grupin që ka, që ka një grup shumë cilësor, ka marrë lojtar të Skënderbeut, ka marrë kapitenin Dimo, ka marrë Andi Ribaj, domthonë ka lojtar me eksperiencë. Ka dhe lojtar të rinj si Filio Zuni që realizojnë gola, domthonë edhe e nxjerrin situatën, e nxjerrin nga kriza në momentet që është. Prandaj un them që do jetë një ndeshje jo e luftuar, por do jetë një finale si për titull kampion, do jetë edhe kjo. Për arsye se Apollonia në këtë javë ka treguar që nuk dorëzohet dhe
fal punës dhe meritës grindës lojtarëve arriti në këtë pozicion që diferenca të jetë vetëm një pikë me Teutën. Ndërkohë Teuta kishte 10 pikë diferencë dhe shikon ku shkon numri. Dhe statistikat thon pikërisht këtë për të pohuar saktësisht atë që sapo that se gjatë fazës së dytë të këtij kampionati Teuta ka regjistruar 3 fitore, 1 barazim dhe 12 humbje, ndërkohë që Apollonia ka regjistruar 5 fitore, pra 2 fitore më shumë se Teuta, 1 barazim dhe 10 humbje. Pra ka 2 humbje më pak dhe 2 fitore më shumë. Dhe Teuta në total ka grumbulluar gjatë gjithë fazës së dytë, sigurisht përpara këtyre dy ndeshjeve që kanë mbetur, ka grumbulluar 10 pikë kundrejt 16 pikëve të Apollonisë. Pra Teuta, Apollonia ka ardhur siç e tha ti në kushtim të kësaj diferencë. Kjo është Apollonia e cila mori bazinë e kursit, që i largoi titullin. Atëherë, duke pan fal gazetar, duke pa këto opozita të këtyre dy ekipeve, këto të dhëna që ju sa i dha sa më parë, sektori garave, sektori gjykimit për këtë ndeshje, si për ndeshjen në Kuksi me Tiranën, për ndeshjen Lushnja Bylës ose është Puka me Beslidhin, do të mendoj për drejtimin e këtyre ndeshjeve që janë aq sa delikate dhe aq serioze ose që flet ndeshje mbietëse, kam menduar se do të mendoj që të vë gjyqtar cilësor për të përgjigjur dhe rëndësisë së këtyre ndeshjeve. Unë nuk kam pikë dyshimi që kështu do ndodhë, do të jetë një gjyqtar i pa diskutim ndër më të mirët që ne kemi. Sigurisht jemi shpejt akoma se sot jemi pastaj se kush fiton apo kush shumë unë vendosen nga Besiana si, me cilësinë një vëzhgues të Federatës Shqiptare të Futbollit asaj teme nuk hyj, po them që këtyre ndeshje me kaq rëndësi etike në ecurinë e këtyre skuadrave, them që sektori garave do t'i përgjigjet me gjyqtar cilësor për të drejtuar dinjësisht me profesionalizëm këto takime të cilët do jenë shumë etike për këto dy ekipe. Ne do ta vazhdojmë pak argumentin e kësaj ndeshje, pikërisht se unë të paktën në këndvështrimin tim është kryendeshja e javës së ardhshme, pra pikërisht Teuta Apollonia. Por më parë ju ftojmë të ndjekim një insert ku për mikrofonin e Adrianet disa sportdashës drusak kanë dhënë opinionet e tyre lidhur me ecurinë e dy javëve të mbetura të Teutës, ku se cili prej tyre jep atë opinionin e ti lidhur me shqetësimin që bartë vetë vete për situatën e vështirë që po kalon Teuta dhe përçon dhe optimizmi ndoshta për javët e mbetura. Atëherë juftoj të ndjekim insertin dhe rikthehemi sërish në studio. Nuk diskutohet që ndeshja me Apollonin është liria vdekje për ekipin Teutës dhe aty do të varet shpresa e Teutës rrin apo nuk rrin në kategorinë e parë. Pastaj këto aleancë të tjera nuk diskutohen, por Teuta nuk ka fare aleancë. Teuta do të luftojë vetë me forcat e veta. Ju besoni se do të dalë Teuta, do të qëndrojë në Superligë? Patjetër që do të qëndrojë. Është qyteti i dytë në Shqipëri i takon me qëndrua. Nuk ka dalë asnjëherë, është krim me nxjerr Teutën në kategori dytë. Unë kështu mendoj. Më vjen shumë keq për bërjen që ka ekipi sot. Është një mungesë shumë e madhe. Dhe kjo ndikon nga ajo që unë e them si dursak që jam Demba Baden, e them me këtë që futbolli me lojtarët e huaj që ka marr mosblerja jo e rregull nga a presidenti i klubit ka sjell edhe këtë gjendje sot të ekipit. Për sa i përket ndeshjen me Fierin, është një ndeshje decisive. Që nuk themi atë si që tha i kolegu im, kështu ta për jetë vdekje, futbolli ka dhe humje, ka fitore, ka dhe brazimin. Por, dhe, në momenti që ka rritë është i një pikë, diferenc, unë them që 99% themi që neve do të kalim. Pra Teuta do t'ja dalë? Do të qëndrëm, po. Kjo është mendimin personal. Teuta është ndeshje vetëmtare me Apollonin e Fije dhe në qovë se le pikë është dalë nga kategoria se Tirana është më mbjet të esit në kupët e Europës dhe kështë që shpresojmë që durësi më sa le nesh në fundit. Besoni se do t'ja dalë Teuta të qëndrojë në Superligë? Po, pa tjetër të fitojmë me rezultatin 2-0. Në rrasë se durësi do të vlerësoj neshën të mamë si që të konë me e vlerësu, do të fitoj me Teutë me Apollonin se zbanë. Për ndryshe, vitin tjetër dhe në të parën. Do tjetë kjo ndeshja përcaktuese për Teutën? Për mendimin tim është kjo ndeshja përcaktuese, ajo me Tiranën pasaj nuk vlen. Në bindjen tënde do t'ja dalë Teutën të qëndroni në Superligë, si mendon? Mendoj se me përbërjen që ka dhe me entuziazmin që mund t'i japin tifozat e dursak Teutës, të thuhet them se duhet t'ja dalë. Teutës s'duhet të kishte rënë këto përfundime që të pritet dy javë të fundit të kampionatit. Durrësi është një qytet me tradita në futboll. Megjithatë ne besojmë se edhe dy ndeshjet e fundit ekipi i Teutës do ta marrë veten
do të marrë ato pikë që i duan dhe do të qëndrojnë në kategorinë e parë, pra në Super League. Dhe shpresojmë që vitin e ardhshëm Teuta të ngjitet nivelet që i takon. Mendoni se ndaj Apolonisë Teuta do ta sigurojë që aty mbijetesën? Ajo është një ndeshje direkte, varet si do shkojë, futbolli është i hapur, por shpresojmë që Teuta të marrë të paktën ose barazimin ose të fitojë që mbijetojë. Ishte ky pra inserti i përgatitur me opinionin e disa sportdashtëve dursak, ku siç edhe ndoqëm, pjesa më e madhe e tyre janë optimistë se Teuta do të qëndrojë në Super League. Jeton. I ndoqëm me kujdes me vëmendje opinionet dhe dëshirën më saktë të tifozëve dursak, por unë kam mendim krejt tjetër pasi forma të cilin ka treguar ekipi Fierak dhe përbërja të cilin ka domethënë ekip, mendoj se do them që edhe bazimi në Durrës e nxjerr jashtë Teutën. Po faktori fush, jeton, e harrove fare faktorin fush. Më në faktorin fare... fush e është eliminuar nga kupa në Durrës, është mundur nga Elbasani, i cili ishte vinte pa pretendime dhe vinte domthonë thjesht për zhvillojnë ndeshën kampionatit. Është më tepër ku di që domthonë në javën e fundit apo në më themi me muaj ekipi do të saktë kongres e ka atë tifozëri që ka pasur. Pasi janë larguar atë tifozët. Ndoshta paraqitja dobët është ndjeshëm që ka rënë tifozëria pasi ndoshta në këtë ndeshje do të jetë shumë, pasi ne presim që në këtë ndeshje të jetë shumë, pasi nevojë më shumë se kur për mbështetjen e sportdashëve të saj. Dhe ne jemi thirrje pikërisht nga kjo studio që sportdashët do saktë ta mbështesin skuadrën e tyre. Është pikërisht kjo apo në një cilë merr bazën në Kukës, sa atje në stadiumi i të mbushur, lojtarët super të karikuar pasi ishin në luftë për titull në atë moment dhe ishin në vend parë dhe marrin humbasën vendin e parë nga barazimi me Fier. Nuk i ulim vlerat Apolonis, sigurisht e thash, pa kampionat. Nuk është ndikimi, por ato janë detaje, që nuk është se janë karakteristikë e ekipit Apolonis. Një barazim ka Apolonia gjatë dy fazave të dyta të kampionatit. Pikërisht ka barazimin 2-2 me Kukësin, ndërsa Teuta ka një barazim që përkon pikërisht me barazimin 0-0 me Tiranën. Pra do të thotë që Kukësi nuk është Apolonia, më fal, nuk e ka karakteristikë të dominojnë mbi skuadrat e forta për rolin e kampionatit. Se ndërprem dhe Fatmir, në mendimin tim, jam fal se po them, por do thoja që e kemi parë Apolonin që ka zhvilluar ndeshje shumë të bukura me Tiranën, një pretendente me lojtarë shumë cilësor, por është mundur. Është mundur, por është mundur në fshi, është mundur në fund. Edhe me Skënderbeun është mundur në minutat e fundit. Ka mbajtur rezultatin në madje mund fitonte. Ka bërë një futboll mjaft cilësor. Por jo vetëm në këtë kampionat, por edhe në kupë gjithmonë ka hapur probleme duke fituar me Tiranën me gole. Pra Apolonia është një kundërshtar që duhet vlerësuar maksimalisht sipas meje dhe tifozëria është gjithmonë lojtari 12. Duke qenë lojtari 12 në Niko Dovana, atëherë mund të themi që do ja bëjmë më të lehtë Teutës për të marrë një rezultat pozitiv, por theksoj që asnjë rezultat përveç fitores nuk i bën punë Teutës, pasi është një ndeshje që të dyja ekipet do luajnë për fitore. Pse barazimi, fjala vjen, pse nuk i bën punë Teutës? Unë mendoj që rezultati më i mirë do jetë fitoria. Po çikosh pse pesimist që barazimi nuk i bën punë? Sepse Teuta ka kundër dhe kalendarin, pasi u ndesh me Kukësin dhe psoi humbje. Ndeshet me Apolonin brenda dhe përsëri ndeshet me Tiranën. Pra Tirana ka objektivin minimal, siç e thamë në fillim të emisionit, që lufton për pjesëmarrjen në Kupën e Evropës. Pasi ndolin ato dy objektivat e tjerë që janë shumë të rëndësishme. Do të shtoja këtu, këtë takim do mbetet në historinë e sportit në Durrës pa të futbollit si një takim shumë interesant, shumë dridhës, sepse Durrësi më shumë e shumë vitesh e shef veten të rrezikuar. Pra, do mbetet e shkruar në historinë si një takimet më interesante të gjithë kampionatit zhvilluar të skuadrës drusake. Fatkeqësisht është për të shpëtuar. Asnjë kategori. Pra, do jetë një takim shumë interesant. Si nga vlerat, si nga gjykimi, do përbëj pra do të mbetet e shkruar në histori. Do të pavarësisht po jeton. Ajo që u tha domethënë që tifozët janë lojtarë i 12, unë do të thoj, shpresojmë që ata të 11 që janë në fushë të japin atë që duhet, pasi lojtari 12 s'ka çbën nga tribuna, nga stadiumi. Po janë shumë të rëndësishëm. Në shumë raste ndeshje janë pikërisht këta lojtarë të cilët kanë lënë në balt ekipin dhe trajnerin, me qoftë me gabimet e bëra si në portë në mbrojtje apo dhe me penaltitë shkaktuara, me kartonat e marrë. Shpresojmë që janë këta lojtarë 11 mos japin maksimumin. Japin maksimumin. Gjithashtu do të shkoja me që kam dy gazetarë nderuar këtu. Në këtë studio, duke qenë edhe shumë apasionant, duke qenë edhe gjyqtar të kësaj klase, të këtij sektori të futbollit, që në këtë javë edhe gazetarët luajnë një rol determinant në shkrimet e tyre, duke e përjetuar të çast dramatik të skuadrës së qytetit të tyre,
si një çast dramatik edhe për i themi ne për aktivitetin ose në jetën e tyre, sepse një gabim serioz i Durrësit do thot një shkrim më pak për qytetin e Durrësit, një ecuri e skuadrës Durrësit një shkrim më shumë për qytetin e Durrësit. Kështu që të luajnë një rol në këtë javë duke i bërë thirrje edhe gazetarëve të tjerë sportiv dashamirës të futbollit të Durrësit, të përçojnë optimizmin e skuadrës, për t'i dhënë skuadrës një frymë optimiste, një besim në vetë, që futbolli nuk luhet me letra, por luhet në fushë. Pra t'jen dhe këto faktori, dhe i themi ne, numër 12 i skuadrës së qytetit të Durrësit. Por ne pasqyrojmë atë që shikojmë në fushë, pra ne duhet i japim atë që shikojmë. Dhe unë mendoj që të gjithë do shkruajnë, pasi është një ndeshje e rëndësishme, por tani ne nuk mund t'i frymë gjërat, themi që e ka të sigurt fitoren, do fitojë, është një ndeshje shumë e rëndësishme. Ne do japim atë mendim që ne shikojmë ndeshjen, pasqyrojmë atë që shikojmë. Pasi është duhet jemi krejt realist. Propaganda e kësaj ndeshjes, afishimet apo them emocionet ose intervistat me futbollistë, me drejtues, me tifozë, do të jetë një faktor plus sigurisht se faktori për shkak se nuk është se gjen një drejtues apo një lojtar të Utës, cili nuk thotë se nuk do bien, pasi ka 10 javë, mbi 10 javë që thon me këtë javë siguroj mbijetesën dhe çdo javë humbasin pikë dhe afrohet kundërshtari. Kështu që do është realist, është forma shumë e dobët e ekipit, e cila ka larguar tifozët, njëkohësisht dhe detyron çdo gazetar të pasuroj atë që shef fushë dhe që shef në stëvitje. Jeton, kuptohet që faktori fush është i Teutës në këtë rast. Por, nëse do të krahasojmë cilësinë e dy grupeve, pra grupit të Apolonisë dhe grupit të Teutës, folëm për disa lojtarë cilësorë që ka Apolonia, e tha Driloni, por gjithsesi, nëse do të i vëmë në peshore dy skuadrat, ku anon cilësia më e madhe e grupit, tek Teuta apo tek Apolonia? Dhe pikërisht është ky një ndër faktorët që do të bëjë diferencën në këtë ndeshje. Pra përveç faktorit fush që flet për Teutën. Ka dy gjëra më natë. Kemi lojtar trajneri dhe lojtar tifozësh. Po ta shohim se tifozët e Teutës më lart se fjerin, me emrat që kanë përbërje. Por në atë që japin në fush, besoj që cilësia ka më shumë dhe ka më lojtar më punëtor e fjerit. Dhe ato emrat e cilët përmendëm në fillim të emisionit, mos harrojmë që kemi dy lojtarë të kombëtarës në 19 vjeçare, janë të cilët po bëjnë një kampionat shkëlqyer. Kemi lojtarë të cilët kanë ardhur nga Skënderbeu, japin kontributin e tyre maksimal. Pra Apolonia do të thuash ka më shumë cilësi. Në janë lojtarë më punëtorë dhe lojtarë të cilët japin më shumë në fushë. Nuk po flas si çfarë duhet dhe si shkojnë gjërat, ndërsa po të kapësh me emrat, po të kapësh me emrat, ndoshta do të dash pak më lart me emra lojtarë. Edhe emrat tani emri është, por kur shkon një moshë kalon dhe 30-at fillon edhe emri. Atë po thashë janë lojtarë që mbi 33 vjeç. Është lojtari që nuk e ka kondicionin e dur fizik. Ai mund të luajë, por mund të luajë 60 minuta që t'japi më të mirë. Pastaj bie kondicioni. Apolonia ka dy lojtarë mjaft cilësor. Nga krahat Fili dhe Uzuni që kanë bërë një sezon mjaft të mirë dhe janë deciziv. Por jo vetëm këta, Andi Ribaj realizoi një triplet këtë javë. Ke Gërgjën që Gërgjën shumë mirë, por Amarildo Dimo, që është bërë kapiten e erdi nga Skënderbeu, vjen nga një ekip kampion me mentalitet fitues. Pra i kanë përquar ekipit atë mentalitet që ka nevojë ekipi në këto javë të mbetura të kampionatit. Janë lojtarë fjerak, pavarësisht se erdhin nga Skënderbeu, po është janë lojtarë fjerak, që njohin mirë ambientin aty. Por edhe më edhe Ribaj që ishte në Skënderbeu, është lojtar i Apolonisë. Por edhe Mërgjyshi është një trajner me eksperiencë, ka bërë një ekip mjaft cilësor, pasi me ardhin e tij në janar afrovi këto emra dhe organizovi këtë grup, që puna e tij po duket qartë tani. Po taktika, sa do të vendosin në këtë ndeshje, meqense Drironi përmendi edhe stafin teknik dhe një mendim të fundit për ta mbyllur çështjen e ndeshjes Teuta Apolonia. Taktika e prag ndeshjes, sa mund të vendos? Ajo, normal që pesha gjithmonë mbi stafin drejtues dhe trajnerët, si do të shkojnë gjërat ata marrin për rrezik kryesore. Por me respekt maksimal për dy drejtuesit të Teutës, domosi Begea dhe Biturkun, unë thashë fillim, nuk është puna e dobët e dy drejtuesve, e trajnerit apo e drejtorit teknik. Them që janë tradhtuar, nëse mund ta themi, nga dakord, po sa do të vendos kjo pikpamje në këtë ndeshje? Pasi absolutisht është përgatitja psikologjike, absolutisht se vendos, ato janë pikërisht shumë e rëndësishme. Janë ca elementë që zgjidhen në disa raste edhe në praktik momentalisht, në momentin e fundit. Kështu që deri në momentin e fundit kjo mbetet një top sekret.
i drejtuesve të ekipit, si formacioni, si drejtimi taktik, teknik, pa janë element të cilët zgjidhen në momentin, mund të them, dhe para fillimit të ndeshjes, pra në momentin kur gjyqtari është gati për të fryrë birbilit. Ne duhet themi se jemi vetëm në fillim të javës dhe ka një javë kohë për ta përgatitur këtë takim. Shpresojmë që mos ketë dëmtime nga të dyja kampet, pasi realisht ne duam një futboll të bukur, duam një futboll cilësor dhe pastaj ai që meriton të qëndrojë në kategorinë superiore. Gjithë fair play. Fair play, patjetër fair play. Drilon të tilla ndeshje kuptohet marrin edhe atë peshën e madhe psikologjike e pasi do të luaj fatet normalisht të dyja skuadrave. Janë të dyja skuadra me emër në futbollin shqiptar, Teuta dhe Apollonia. Do të thosha në pikpamjen tënde se si e shikon kronikën e paramenduar të një ndeshje. Do të jetë Teuta që do të sulmoj Apollonin normalisht, pasi i duhet fitoria, pasi Apollonia ndoshta dhe me një barazim mund edhe të jetë e fituar nga kjo ndeshje. Apo do të jetë një lojë e luftuar nga të dyja skuadrat. Si e paramendon ti këtë ndeshje? Natyrisht do jetë një ndeshje shumë e luftuar, për arsye se edhe kalendari të dyja kanë ekipe të vështira. Pra do të jetë Apollonia që do të sulmojë. Do të jetë një ekip që do të sulmojë pasi si thash barazim. Jo, po një barazim, po nuk është se i bën barazim. Është rrequr. Dhe me goditje kalendari kanë Teuta ka Tiranën dhe apo ne luajmë me Laçin. Laçi është një pretendent për Kupat e Evropës, si dhe Tirana që ka humbur objektivat përsëri luan për Kupat e Evropës. Ndaj të dyja këtu është pra është një gardë ndërmjet 4 ekipeve për pjesëmarrje në Europë dhe 2 ekipe për mbietesë. Ndaj pritet të jetë një ndeshje shumë e luftuar, patjetër që pa do të jetë Apollonia që do të kërkojë fitoren. Apollonia do të kërkojë fitoren, por edhe Teuta do të kërkojë fitoren. Pra vaje. Sigurisht Teuta do ta kërkojë fitoren, por kisha vetëm nga mënyra se si zgjedh do zgjidhin trajnerët, pasi mund të preferojnë lojën me kundërsul, mbrohen mirë edhe janë të shpejtë. Por ne kemi parë që Teuta luan hapur, luan një lojë ofensive dhe kjo e ka ndeshkuar në disa ndeshje duke humbur. Për shembull edhe në ndeshjen me Kuksin, jo vetëm këtë që u luajt këtë të shtunë, por më përpara që ishte mundësi të barazonte dhe më pas del në sulm. Tani këtë nuk e kupton një ekip që ti kënaqesh me një pikë pse duhet dalësh në sulm. Më shumë varet nga strategjia që përdorin trajnerët, por kjo mbetet në kuadrin e kësaj ndeshje. Pra, kush tregon më shumë strateg, ka përfituar ndeshjen. Edhe eksperjenca e lojtarëve është shumë e rëndësishme, por talenti mbizotron, do thoja unë. Sepse detyrat që mund t'japi trajneri në këtë ndeshje, mund të jenë ato që mund t'i marrin përsipër, ato deri në momentin e fundit. Pra, më shumë strategji në këtë ndeshje nuk mund të fletet më shumë. Sepse bashkë mund të lidhoj, mund thotë sulmoa, mbrojë, vetëm mbeti një strategji e cila qëndon e mbyllur në kutinë i themin e të Pandorës që do të hapet vetëm atë ditë. Episodet do ta vendosin ndeshjet jeton, do ketë spektakël apo do të jenë pikërisht një episod që do të vendos fatin e kësaj ndeshje. Them që do të jetë një ndeshje, kam përshtypjen do të jetë një ndeshje përveç se tensionit që ka, do ketë nervozizëm, pasi është ndeshje e cila do pa merë peshë psikologike. Ka peshën pa ka dhe rrjedhën e kampionatit të në tyre. Teuta në fillim ishim po ne që shkojnë me thonim që ka pretendon për Kupat e Europës e me radhë. Në fund erën të mbjetesa dhe tani e gjithë presioni ka përshtymin e shmbi Teutën pasi fjeri erdi nga minus 11 pikë dhe është këtu ku është një pikë. Pa varsisht edhe do luftoj dhe ka, po besoj Teuta ka më shumë presion dhe besoj që momentet dhe episodet do vendosen. Presioni është decisiv në këtë takim, por do thoje që mund të ketë në një farë mënyrë edhe një përgatitje të lojtarëve që të në një farë mënyrë jo stimulim, por të arrinë të ta heqin kundërshtarit një lojtar më pak, duke marrë një karton. Për shumë po të shkojmë edhe ndeshjet më dha, Barcelona e provon këtë taktik, duke Sergio Busquets duke stimuluar, marr kartona Dani Alves, pra është një metodë që edhe mund të ndihmojë, mund të themi. Kjo varet gjithmonë nga momentet e lojës, por do jetë edhe kjo, mendoj, një pjesë e rëndësishme. Dhe për të mbyllur shkurtimisht me ndeshjen tjetër të rëndësishme, siç është ajo midis Kuksit dhe Tiranës. Do të jetë kjo ndeshje pikërisht që do të përcaktoj shumë për skuadrën që do të ndjek Skënderbeun në vendin e dytë dhe do të siguroj të paktën një vend sigurt në Kupat e Evropës, pasi Tirana në rast humbje rrezikon shumë duke pasur parasysh edhe renditjen dhe kalendarin e skuadrave të tjera, kanë parasysh Partizanin dhe Laçin. Kjo është një ndeshje decisive, por unë do thoya që i bën der Partizanit. Kush nga këto ekipe fiton, pasi Partizani ngjitet automatikisht. Ka një ndeshje lehtë. Ka një ndeshje kalendari favorizon, pasi kshu kanë ardhur javët dhe disa janë të favorizuar, disa sepse kanë luajtur më përpara. Ndërkohë Teuta me Kuksin, më fal, Tirana me Kuksin është një ndeshje mjaft e vështirë, luhet në Zeqyri Meri, pritet që stadiumi të jetë plot, tifozërit janë arma më e fortë kryesore e ekipit. Por Tirana duhet ta tregoj veten nëse
do të marrë pjesë në Kupat e Europës, pasi është ky takimi që duhet vendosi për Tiranën. Pasi ka humbur e ka humbur gjithë sezonin edhe do ishte një dështim total për presidencën, investimet që ka kryer Refika Lili në krye të Tiranës. Ndaj them që do jetë një ndeshje shumë e luftuar. Favorit shihet Kuksi, por edhe Tirana me lojën e saj mund të dalë me pikë. Fatmir, si e shikon këtë ndeshje normalisht? Paka shumë janë këto mendimi që dhanë gazetarët, unë bashkohem me të dy gazetarët ndërua sportivit që në ndërrin këtë studio. Them që mendimet të tyre janë shumë të drejta racionale dhe një nga të rësyet që Kuksi me Tiranën ose Durrësi me Apollonin, them që përsaktojnë vendin them e dytë dhe dështimin e Tiranës, sigurisht se fitore Tiranës largon Kuksin nga kampionati i objektivit kampionatit dhe hapë rrugë për shumë synimit për kupën e Shqipërisë. Me gjithë të, unë do të isha pa folur me shumë për relative për këto dy ekipe, them që le të lejmë takimeve në 9 minutit të funit dhe pastaj të takomi për dhënë mendime mbi se si zhvillën takimet edhe si këto gara u pasyruan me sa profesionalizm nga në trenjeve dhe kush e tërgu më shumë strateg në drejtimin e këtyre takimeve. Kuksi dhe Laçi normalisht kanë dhe një betej tjetër për të luajtur, siç është finalja e Kupës së Shqipërisë për këtë edicion. Pra që do të thotë që Kuksi të paktën thuajse e ka të sigurt biletë për pjesëmarrjen në Kupat e Europës. Jo vetëm se është në pozicionin e dytë në renditje, por ka dhe një finale Kupe për të luajtur. Është përveç se sa, unë besoj që Kuksi në ndeshjen me Tiranën është. Kjo mund t'i japë rrugë Laçit. Mund t'i japë rrugë, po besoj si finalist. Unë besoj që në ndeshjen me Tiranën edhe bazimi e favorizon Kuksin. Pasi në ndeshjen e fundit luan me Flamurtanët dhe përsëri lën brapa Tiranën. Edhe pse mund gjithë Partizanët e dytën përsëri është pjesë nga kampionati pjesë Europës. Po mos harrojmë që është edhe finaliste e Kupës. Por finalja është gjithmonë finale, është e papritur, domethënë nuk mund ta. Që gjithsesi besoj bazimi favorizon dhe bazimi favorizon Kuksin. Më shumë është duke menuar për Kupën e Shqipërisë. Sepse e ka luksin që vendi i dytë në kampionat nëse flasim gjithmonë Skënderbeu. Nëse është një Skënderbeu nuk lën pikë edhe me Vlorë, tham. Pra Kuksi lun më shumë duke menduar për Kupën e Shqipërisë, të cilën e ka subjektiv. Do ishte një fotokopje e kampionatit ka të shkuar që Skënderbeu kampion dhe Kuksi në kampion, por vetëm se këtë radhë nuk janë të shkëputura Skënderbeu me 6-9 pikë dhe Kuksi me 10 apo edhe më shumë pikë me vendin e 3 që ishte kjo. Në au servisi kampionati më i mirë dhe kështu ndodhi. Edhe më rivalitet klas. Struktura e këtij kampionati i dha më shumë cilësi normalisht vet fakti që 5 skuadra kryesojnë dhe janë pretendente për të marrë pjesë në përkupat tregon edhe forcën e sustenimit e këtij e kësaj gare. Çfarë roli ka pasur struktura e re e këtij kampionatit pra me 12 skuadra dhe 4 faza? Ja, po thonë. Në 10 skuadrën falni, është rëndësia e futbollit. Janë rrit investimet. Sepse blerja pjesëmarrje me 12 ekipe. Kërkon me 10 ekipe, falni. Kërkon investime për të arritur objektivat, për shumë për të qenë fitues Kupës Shqipërisë ose fitues i kampionatit. Pra me 10 skuadra nuk i jepet shansi nëse ti nuk investon, nëse ti nuk bën blerje të fuqishme që të realizosh objektivat. Pra kjo organizim me 10 skuadra ka rrit përgjegjësinë e drejtuesve të klubit në investimet maramënse që ato kanë bërë. Dhe faktikisht 5 skuadra që pretendojnë për të qenë pjesëmarrë në Kupë tregon forcinë dhe seriozitetin e kësaj gare që mbetet serioze dhe shumë fort deri në fund, deri në fërshëllim në fund të arbitrimit. Duhet të thënë se skuadra më e mirë e fazës së dytë të këtij kampionati është pikërisht Skënderbeu. Ishte Kuksi që mbylli fazën e parë në krye me 38 pikë, ndërkohë në fazën e dytë Skënderbeu ka grumbulluar 37 pikë kundrejt 31 pikëve të Kuksit. Është Skënderbeu dhe Laçi, bilesh Laçi në vendin e dytë me 36 pikë, pra një pikë më pak se Skënderbeu. Janë skuadra me të njëjtën numër fitore. Mbas flasim për fazën e dytë. Mbas pjesën e dytë të sezonit. Në skuadra më e dobët e kësaj pjesë, më fal jeton që ndërpreva, është Partizani me 9 fitore, 4 barazime dhe 3 humbje. Ndërkohë që skuadra më e mirë thashë është Skënderbeu. Në fillim të emisionit thamë se ishin Partizani, Kuksi dhe Tirana të cilët shkëmbenin vendin e parë, ndërkohë që Skënderbeu deri në themi mbas nga janari ishte gjithmonë 4-5, në vendin 4-5, por që ishte me pikë shumë pak pikë, 1 apo 2 pikë diferencë, shumë pak. Dhe Skënderbeu nisi fazën e themi dytë mbas janarit e nisi mbar dhe i ka marr pikë pothuajse pikët maksimale gati gjithë kundërshtarëve, që do të thotë i ka marr pikë në Kukës.
ndërsa në fazën e parë ka lënë pikë vetëm Elaçi. Shikoj, shikoj, jeton. Ka lënë pikë Skënderbeu vetëm Elaçi në atë ndeshje që humbi në sekondat e fundit të minutave shtesë. Pjesën tjetër është i vetmi ekip me një humbje pikërisht të humbi dhe ekipi i dytë më i mirë mbas Skënderbeut është Elaçi. Me 36 pikë dhe me tabela tregon këtë gjë. Domthonë ka qenë larg Elaçi me pikë dhe sot është vetëm 3 pikë larg Partizanit. Kjo është falë edhe diçka të kjo me kampionati me 10 ekipe i ka dhënë këtë bukuri. Pasi do janë 10 ekipe dhe do tregojnë kush është më i miri dhe kush investon më shumë dhe cili ka më shumë kapacitet, ndërkohë që ekipet po të shikojnë 5 ekipet e fund tabelës, duke nisur nga Elbasani, Fierë e Uta dhe Flamurtari me Vllaznin, të cilët kanë net po në vend çndrorë, domethënë thjesht kanë bërë detyrën për të shkuar në fushën kundërshtare. Janë datë themi 5 ekipe shumë të mira dhe 5 ekipe të dobta dhe shumë të dobta. Domthonë po ti krahasosh dhe kjo gjë ka me 10 ekipe pse ka dhënë këtë bukurë kampionat. Atëherë këtu kemi mbyllur dhe argumentin e parë ku kemi folur për ndeshjen më të rëndësishme të javës së ardhshme që është ajo midis Teutës dhe Apollonisë dhe sigurisht në përgjithësi për atë që ndodhi në ndeshjet kryesore të javës që sapo lan pas. Do të kalojmë te argumenti i dytë i mbrëmjes së sotme pikërisht për atë që lançuam në fillim të këtij emisioni lidhur me vendimin që pritet të marrë gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozanë lidhur me fatin e ndeshjes Serbi-Shqipëri. Atëherë Fatmir, duke pasur parasysh të gjithë rrethanat çfarë ndodhi, pa hyrë në hollësira, pasi të gjithë e dimë dhe mos i rikthehemi pas historisë së ndodhur në atë ndeshje. Por duke pasur parasysh atë dokumentacion të marrë në shqytim që me 17 prill nga kjo gjykat dhe mbi vendimin që pritet të merret më 29 maj, pra në fund të këtij muaji, dhe nisur nga gjithçka e relatuar, të paktën nga ato që ne kemi informacion, çfarë vendimi pritet marrë kjo gjykat, Fatmir? Kasi siç edhe ju dhe mbar opinioni botror, pra ky institucion shumë i rëndësishëm ku në përbërjet e saj janë specialist, jurist të fushës jurisprudencës me përvojë, me kualitet, me background, të cilët kanë përfaqësuar institucione shumë të rëndësishme, si avokat, prokuror e të tjerë. Fakti që provat e paraqitur nga Federata Shqiptare e Futbollit në këtë institucion janë 100% të vërtetuara si nga ana e vëzhguesit, nga delegati, ashtu dhe nga pamjet filmike, si dhe nga materialet e grumbulluara në rrugë jo zyrtare, tregon që në këtë institucion të rëndësishëm më shumë do të veprojë pra interpretimi i ligjit, që do të thotë të gjitha ato sjelljet raciste që u manifestuan si para fillimit të ndeshjes në vendin ku ishte grumbulluar kombëtarja, si në fillim të ndeshjes ku edhe ne kemi qenë dëshmitar okular të pamjes nga transmisionet që janë bërë direkt sa i të ndeshjes, thirrjet raciste kundër e skuadrës shqiptare, dhuna ushtruar, futja në fushë elementeve me precedent penal, si edhe mosmarja e masave organizative nga vendi, tregon edhe herë që në këtë ndeshje dështoi Federata e Futbollit Serb. Duke patur edhe parasysh edhe një fakt tjetër, ndeshjen e Malezi me Rusi, ku elementët degradues në këtë ndeshje ishin me përmasa më të vogla se sa në ndeshjen Serbi-Shqipëri, them që ka si ky institucion i rëndësishëm do të japi një vendim shumë të saktë pro Federatës Shqiptare e Futbollit. Dhe kjo pse bazohet? Sepse thash duke parë dhe background, duke ditur dhe sipas informacionit që kam edhe specialistët e këtij institucioni janë të një fushë shumë të rëndësishme të jurisprudencës, pra nuk kanë qenë as futbollistë as këta. Shqyrtojnë faktet. Shqyrtojnë faktet. Dhe janë larg dyerve të ndikimit të politikës atë futbollit të Evropës edhe të FIFA-s, them që dohet një vendim shumë i drejtë dhe racional frut dhënës për skuadrën shqiptare, e cila në bazë të atyre provave të patundura dhe të pamohuara, të cilët janë vërtetuar katërcprisht nëpërmjet dokumentacionit dhe parimeve filmike, do t'i japin të drejtë skuadrës shqiptare. Kjo jo e nisur nga që
Jemi shqiptar. Jemi shqiptar, por si jurist i kësaj fushë, duke patur fatin që kam qenë një zgjyqtar i FIFA-s, duke ditur dhe rregulloni lojën stopit dhe interpretimit që i bëhet se rregullon lojën stopit nga ana e juristëve, them që interpretimi duhet të jetë shumë i saktë për këtë vendim, e cila do të ngojë edhe pozitivisht për kombëtarën shqiptare dhe për aspiratat që ka skuadra shqiptare për të qenë për të realizuar ëndër në tyre shumë shekullor për të qenë pjesëmarrës në këtu kupa. Normalisht edhe ju besoni se influencimet të paktën në vendimmarrje nuk do të ketë. Jo, nuk tu. Kam parasysh peshën e dy federatave. Absolutisht jo. Nuk bindjet e ndryshme që mund të ndërthuren. Unë këtë mendimin tim që kjo është e frika më e madhe. Unë mendimin tim që mezi shoh edhe gazetarët po presin të shpërthejnë të japin ndimet për këtë opinion, them që nuk është pathos, një emocion i çastit që lind nga goja ime ose nga mendja ime për të dhënë që Shqipëria e meriton. Por them si një jurist me përvojë në fushën sportive, edhe në fushën e jurisprudencës, duke parë dhe faktet të pamohushme, të cilët janë servirur këtij institucioni shumë të rëndësishëm, pasi më një pamfishmyke dhe stimit me dinjitet të profesorit të Federatës Shqiptare të Futbollit me një avokat në fushën e jurisprudencës shumë i dëgjuar, them që komisioni pra i drejtësisë sportive, gjykata e kasit, e cila si mas informasi që kam, është një gjykatë që ka dhënë mendime shumë të drejta, thëmë që do japi dhe një mendim shumë të drejt mbi këtë çështje. Atëherë do doja dhe mendimin e dy gazetarëve, pasi Fatmiri është i fushës dhe jep një mendim më profesional, por gjithsesi edhe opinioni juaj është i rëndësishëm. Drilon? Faktet flasin interesisht për ne, me 90% unë mendoj që ne e meritojmë ta marrim këtë 3 pikësh, dhe me këtë 3 pikësh ne jemi me një këmbë evropian. Domthonë gjithçka që ndodhi në atë ndeshje, ne përveç fakteve që janë të rëndësishme pozitive për ne, edhe loja ne edhe me lojë mund ta fitonim atë ndeshje. Pasi patëm raste shumë të mira me Canën edhe me Marrë që mund kishim shënuar një gol dhe do ishte akoma më pozitive. Por pavarësisht këtyre, gjithçka që ndodhi në atë ndeshje flet rëndësisht për ne, pasi pam një vendim të fushës, pam tipi kriminalit Bogdanov të hyrë në fushë, që është dënuar nga UEFA për mos tyr 2 vjet në stadion dhe ai ishte në fushë, por fakti tronditse që lojtarët e kombëtarës goditen me stola, me çfarë të kenë dorë. Pra, dakord, dakord, po janë disa argumente që në dy shkallat e para nuk u morën parasysh. Për fat keq, dhe Fatmiri sqaroi fare mirë që pikërisht Kasi ka tjetër logjik në vendimarrje. Jo, ndryshe nga dy shkallat e para. Është një gjykatë e pavarur dhe ndaj ne presim të marrim 3 pikshin, për arsye sepse aty shqyrtohen faktet, çfarë paraqet federata, drejtuesit e saj, shqyrtohen faktet çfarë paraqet Federata Serbe Futbollit dhe dalin konkluzionin që ne marrim ose jo 3 pikët. Pra aty është shkalla e fundit e drejtësisë dhe besojmë që ne i meritojmë të marrim këto 3 pikë. Jeton në dy shkallat e para themi të çoft në kalon në UEFA është pjesë ajo që thotë. Dy komisionet e UEFA-s. Lobi dhe federata jonë, cila nuk mund të krahasohet me Federatën Serbe. Tani s'na vjen mirë, por besoj janë shumë lart dhe si federat, por edhe si ekip, ne në kemi thënë edhe si ekip me futbolistë. Kështu që edhe trajneri, pavarësisht se kemi trajnerë shumë mirë, trajneri në atë kohë i të ishkakuar, se Bis është ndër trajnerët me më emër në botë. Edhe lojtarët, do ata kishte luan te çelësi, formacion Kolarov. 90% ekipit ke në Angli dhe në Itali. Dakord jeton, po në këndvështrimin tënd, ku do ta bëj diferencën Kasi në shqyrtimin e këtyre fakteve për të dalë me një vendim sa më të drejtë? Shikoj mana, nuk do të shkonte e gjitha këtë, nuk do të shkonte dengte në këtë shkallë. Pasi faktet edhe pamjet, gjithë ecuria, gjithë ajo, nëse mund të quhet ndeshje, për mua ishte një ndeshje wrestling dhe jo dhe futbolli, që në momentin e parë do të kishte marrë 3 pikë. Dakor, por tash jemi përpara këtij fakti. Jemi para këtij fakti. Po. Pamjet filmike në asnjë lloj e parat, e cila nuk vërteton asgjë, pasi ne ishim pa tifoz, ai dron ku kush në fakt. Jo, një sekond. Se ndoshta nuk mënat, më falni po. Sekond. Kush e vërteton se cili dron ju u vënë në fushë nga shqiptarët? Një, e dyta, një ke një hapen ata, domthonë futen tifoz në fushë, goditen lojtarët. Nuk lejon që të futen tifoz në dhomat e zhvesit duke u goditur.
kemi futet një Bogdanovi cili ka një precedent të mëparshëm në ndalot të hy në fush. Më fal, këto fakte, këto pamje, këto gjë japin komplet, domethënë. Po këto fakte ishin jeto, nuk është se ishin dalin tani. Ishin pasi gjë tjetër kërkon fakte, gjë tjetër, gjë tjetër delegatët e UEFA-s, gjë tjetër u tha dhe gjë tjetër shkojnë në UEFA. Po pap të njëjtën gjë do bënë. Absolutisht, absolutisht. Ata nuk marrin, ata tani marrin parasysh pamjet, marrin parasysh faktet dhe jo atë që ka thënë më parë përfaqësuesi i ekipit shqiptar apo përfaqësuesi i ekipit i UEFA. Një sekond, Fatmir, do të merren parasysh thënjet e gjyqtarit dhe të vëzhgusit? Atëherë në këtë institucion të rëndësishëm do të thoja kështu, vet vonesa që është kaktuar për këtë lloj çështje pa për vendimarrjen për dhënien e tre pikësh, tregon që hulutimi indagjinet që janë kanë vazhduar dhe kanë filluar që në momentin e parë të arritjes së dokumentacionit në UEFA. Insistimi i palës shqiptar, Federatës Shqiptare të Futbollit për të nxjerrë në pa atë realitet që ndodhi në atë ditë në atë fushë të futbollit, seriozitetin dhe kapaciteti i këtyre juristëve, i këtij grupi, pra i këtij institucionit për ta parë çështën që në themel themin e juristët, tregon që vendimi do jetë shumë i pjekur. Sepse përveç fakteve të grumulluar në shkallën e parë dhe në shkallën e dytë, janë shtuar dhe fakte të tjera filmike, prova të tjera të cilët nuk janë shkruar në relatimet e parë, në relatimet e vëzhgusëve të federatës dhe vetë vonesa që institucioni i KAS-it tregon që ky është një studim shumë i pjekur dhe pikërisht pa përgjigje të jetë shumë pozitive. Dhe nervozizmi apo edhe ajo deklaratat të cilët kanë bërë në komision, si kapiteni i Serbisë, dhe tre njerë kanë qenë të kundërta në atë që kanë thënë mbas ndeshjes dhe në komision. Këtë deklaroi edhe vetë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit mbas ardhjes në Shqipëri, mbas pra përfaqësimit dhe lënies së gjithë dokumentacionit plot në takimin e parë në media në shtyp, u shpreh shumë optimist për vendimarrjen të këtij institucioni, duke bazuar në provat dhe faktet të pakontestuara të përfaqësuesve shqiptar në këtë institucion. Dhe mbyllim këtu argumentin e dytë për të kaluar tek argumenti i fundit i mbrëmjes së sotme, pikërisht me ndeshjet e kthimit të Ligës së Kampioneve dhe të Ligës së Europës. Pikërisht nesër kemi ndeshjen e parë Bayern i Munichut pret Barcelona. Është shkatëruar në ndeshjen e parë Bayerni 3-0, ndërkohë që një ditë më pas do të jetë dhe Reali Madridi Juventusi, ka përfunduar kjo ndeshje me një rezultat të ngushtë 2-1 për italianët, por gjithsesi si shikoni këtë ndeshje të kthimit, ndoshta Barcelona e shikoni finale apo do të ketë surpriza, Bayerni do të surprizojë? Ka kapacitetet e duhura për ta bërë një gjë të tillë? Nuk besoj ke surpriza e Bayernit, pasi edhe këtë fundjavë u raf përsëri. Po nga Augsburgu, madje në brenda fushës, po në Munich. Kjo tregon që Bayerni po kalon një formë të keqe, pasi ka kapsuar tre humbje radhazi dhe kjo tregohet qartë. Ka dhe mungesa në fakt në formacion. Edhe mungesa, por një ekip si Bayerni nuk mund të flasi për mungesa, pasi ka lojtarë të tjerë që mund ta bëjnë shumë mirë. Vërtet Robben është i pazvendësueshëm, por ka lojtarësh Müller që është cilësuar si një nga lojtarët më të mirë gjerman, ke Götzen, Lewandowski. Pra janë lojtarë që mund ta zgjidhin ndeshjen. Janë dy lojtarë të janë kryesor të Bayernit, edhe do ishte një sesi ku të mungonte Messi dhe Xavi apo pra do ta ketë vështirë Bayerni të Xavi në luajtje të fundit të takimit. Kjo tregon që Barcelona ka një stulm të frikshëm dhe pavarësisht çfarë mund të bëjë Guardiola, unë besoj që katalanasit janë në finalet të Champions League. Do jenë neshe klasi, neshe të bukra. Për të dyja këto ndeshje. Për të dyja ndeshje, pra si të martës, takimet e të martës dhe të mërkurës, që edhe ne si pjesë e këtij komuniteti të madh futbollit, mezi i presim, duke larguar sado pak ato ndjenjë ose ato ngarkesë të kësaj vape të cilë ka filluar në vendin tonë, duke na lehtësuar dhe duke na bërë më optimist që ky futboll i këtyre skuadrave të mëdha, i këtyre klaseve në arenë ndërkombëtare, të përçohet edhe në futbollin tonë, dhe jo pse jo te kombëtare jonë, e cila me shumë dinjitet deri më sot po përfaqësohet densisht me takimet ndërkombëtare që ka bërë. Fatmir, nisur nga ndeshjet e para, cilat skuadra mendoni se do të jetë finaliste të Ligës së Kampioneve për këtë edicion? Më shumë në këto ndeshje, unë duke qenë dhe i fushë të gjykimit, më shumë këtë pyetje
kisha dëshirë të t'ja bëje gazetarëve, sepse unë faktikisht edhe në ndeshje shoh vetëm veprimet e arbitrit, vendimet e ansorit, mënyrën se si jep sinjale, pra anën teknike dhe përgatitjen fizike që kanë gjyqtarët. Po preferencë, ke interes? Jo, nuk jam i shumë, më pëlqen loja e bukur, fair play, po, pa preferencë. Dhe pa preferenca. Jeton? Unë nuk besoj të ketë surpriza, nuk shoh surpriza në ndeshjen e Barcelonës me po? Bayernin. Sido që ta ndërtoj lojën, sido që ta ndërtoj formacionin, është shumë lart, edhe pse rezultoi për 70 minuta Bayerni në fund, domethënë pasoi 3 gola, një më bukur se tjetri. Në ndeshjen tjetër është përshtypja ime dhe si tifoz italian vetëm që në finale shkon Juventus. Pra do të kemi një finale Juventus Barcelona. Edhe ka një ekip gojja simpatik, kanë tani shumë të mirë dhe kanë një strategji shumë bukur, domethënë kanë lojtarë të cilët kanë shpejtësinë, kanë grintën, kanë edhe janë lojtarë fizikë dhe besoj që edhe forma jo dha që mirë e bajnë, pasi pam pamë në fundjavë me barazojnë me Valencia 2-2. Po them që në final është Juventus. Pavarësisht formës Realit Madrid me këtë barazim, zhvilloi një ndeshje të mirë dhe ka cilësitë lojtarë që ta zgjidhin takimin atje kur ti nuk e pret. Pra po shikojmë Messin e zgjidhi ndeshjen me një dopjat, zgjidhi bëri golin e parë, më pas të dytin një parabol. Në ndeshjen e parë këtë cilësitë nuk kurse janë shumë si një gol, goli Renato nuk kishte ndaj gol në aksion, nuk kishte gol që kishte një nga një lojë bukur, nuk kishte gol i cili mori crown dhe iku. Ishte një gol aksioni. Ndërsa ishte një gol që mund ta bënte edhe kushdo lojtar i Realit. Ndërsa ju para në ndeshje kjo nuk bën diferencë ndeshjen e parë do thuash. Nuk bën diferencë. Shumë lart Juventus. Edhe shtypi media spanjolle kanë kritikuar Ancelotin për skemën që ka përdorur në ndeshjen me Juventusin. Pasi skema ka të bëjë shumë Bale ishte një qendër stulmues, ndërkohë që ai shuhet për sprintet në krah. Pra ai e humbi këtë shpejtësi dhe nuk ishte fare funksional domethënë. Nuk kryej asnjë gjë. Ndërkohë kishte vënë stulmues krahu James Rodriguez. Pra Ames është një mesfushor me tipare stulmuese, por nuk ishte pozicioni ti ideal. Chicharito, Meksikani Hernandez, ai do ishte zgjedhja perfekte që e testoi këtë javë me Valencian edhe pa një reagim të skuadrës. Por ka një lajm të keq sa i përket Realit Madridit, pasi është dëmtuar Toni Kroos, pritet që të mungojë në sfidën me Juventusin edhe pritet të jetë një ndeshje decisive, por unë shoh një klasike në finalen Champions League në Berlin. Ja. Për arsye se luhet në Madrid, ka shumë element. Ti mund thuash Juventusi ka cilësitë dhe luan me frymën e grupit, por janë lojtarët individual që ta zgjidhin ndeshjen. Dhe kjo është parë në çdo edicion që këta lojtarë të bëjnë diferencën. Në momentet ti mund ta mbash Ronaldon gjatë gjithë ndeshjes dhe vjen një moment që ai të nxjerr golin. Por ti do dorësh Ronaldon, ke James Rodriguez, ke shumë lojtarë që ta bëjnë diferencën. Unë jam dakord me këtë që thua, por është tipike italianëve dhe më kujton Interin për disa vite më parë, të cilët ndodhesh në grupin mes Barcelonës, Chelsea apo dhe Bayernit dhe fituese del Inter që cili ishte më pak e prishme nga këto ekipe. Dhe Juventus është shumë më fort në gjatë viteve të fundit, shumë ekipi më e fortë domethënë italian. Ka ekipin, ka një strateg shumë mirë. Qo, dhe Real nuk është të qëndron poshtë. Mënat, absolutisht, asë nuk e vendu shqipë, pasi lëtarët e falë, lëtarët e halët e ndër lëtarët, mësë më thënë lëtarët më të mirë në botë. Por, ishte zgjedhja shumë e mirë e Tranjetit, cili markoj ato lëtarët dhe nuk i lanë që të bëni lojnë, nuk i lanë të nëzina të që japin. Nuk i lanë që të vazhdojnë të meni kratë, nuk i lanë që lëtarët të falpirën përshkon gati 20 vjeqë dhe bëri lojë fantastike të cilët asë të afroshin gjithë lëtarët të bëni lojnë e Pirlo të bëni. Po, të ndështoj këtu me Pirlo, pasi Pirlo pati disa oscilacione në këtë ndeshje. Pati por, dy pasime ishte, që këto dy pasime mund të ishin të gabuar dhe mund të kishin sjellë golin e Realit. Por dha dhe rastet, dha dhe topat të dha topa për bukur që kishin aksion në golin. Është në një mosh tani që kondicioni i tij fizik jep 60 minuta. Po pikërisht, më fal. Ngesa e po unë do të dal këtu se forma e dobët e Realit, i cili me një lojtar i cili bashkon 40 vjeç dhe ka mesfushon më të mirë të botë se çishka Reali, dhe nuk e bën lojën i cili bën një 40 vjeçar. Po pra, por pati një gabim edhe Ancelotti e pranoi këtë. Aktivizimi Sergio Ramos në qendër të mesfushës mund ta korrigjoj ndeshjen e dështim total. Ton s'ka ndonjë gjë të keqe. Mundat absolutisht. Po pra, çfarë ti më dëshon pa ndeshjen e dështim total në qendër të mesfushës? Un për vetë jo, jam me ty drejtë. Un shoh si favorite dhe shoh finalin Juventus Barcelona. Sigurisht un prandaj edhe këtu do jemi dhe do flasim përsëri për të bërë një prognoz tjetër, por un shoh një klasike për arsye se Barcelona Real. Barcelona Real, Reali është pavarësisht rezultatit parë shumë i favorizuar. Edhe prej mungesave, Juventusi është një ekip që do mbrohet, do luaj, por Juventusi ka vetëm një shansë, nëse shënon goli i parë mund të kualifikohet. Do të bëhet vështirë Reali, është e vërtetë. Por të gjitha shansat po na pavarësisht nga eliminimit të njërës nga skuadrat,
prap finale do mbetet në finale të bukura. Patjetër finale të cilën janë katër emrat të dhënë. Atë që themi ne ikon e futbollit. Patjetër, patjetër. Dhe në ndeshje direkte, në fakt ndeshje direkte ishte shumë më mirë Juventus se Reali. Në ndeshje direkte, domethënë në ndeshje direkte pikërisht ishin 8 fitore të Realit, 9 të Juventusit dhe kishte barazimin me Inter. Sa takon historik. Historik, po për Juventusi ka qenë në vështirësi, mes do mori një barazim në Monaco. Pavarësisht italianët e kanë traditën të shkojnë në vështirësi, po pastaj shkojnë deri lart dhe shumë pranë finales. Unë besoj se do kemi një dominim të futbollit spanjoll përsëri, pasi vjet patëm një finale, një derbi madrilen Real Atletico. Dominim të futbollit spanjoll e kemi absolutisht, pasi kemi edhe një Sevilla që me shumë gjasa do të jetë në finalet e Europa League. Për të kaluar pikërisht tek ky argument, janë dy çiftet, Sevilla Fiorentina Sevilla, më falni, dhe Dnipro pret Napolin. 3-0 është mundur Sevilla. Sevilla është mundur Fiorentina. Ka fituar po Fiorentina. Do të ketë një surprizë? Unë nuk besoj që ka surprizë në Fiorentinën. Fiorentina është ka lojtar cilësor, por ka dhe egoizëm. Ka marrë një lojtar shumë të mirë si Salah në krah, por shikojmë që ai gjithmonë edhe mediat e përshkruajnë si një lojtar egoist, pra që mendon më tepër për veten dhe do t'i zgjidhë vetë takimet. Por kjo ka rezultuar me humbje për ekipin e tij, pasi nuk ka qenë efektiv. Ndërkohë, Pusho Napoli ka gabuar në ndeshjen e parë. Ka pasur 1-1 në fushën e Napoli është një ekip që pavarësisht këtij barazimi 1-1, dini po është një skuadër. Do të ditë të... Po themi në një farë mënyrë modeste, Napoli ka lojtar, super lojtar, ka shumë cilësi në ekip, ka një trajner që ka bërë diferencën në Kupat e Europës duke fituar Champions League, Europa League. Pa do tjetë Sevilla-Napoli? Është përmendimi tim është Napoli-Sevilla, është finalja Europa League. Jeton? Ajo, 3-0 e marrë në Spanjë, nuk është se do nuk këthi një gjënë Firenze. Nuk këthi asë gjëtë në këtë ndeshje, e vetëm janë ndeshje që pavarësisht emrit të Napolit, Dnipro, ekipi ukrainës ka bënë një kampionat, ka bënë një histori shumë shkëlqyer, duke eliminuar skuadrën si Ajax apo Club Brugge. Do ta surprizoj Napolin po apo jo? Unë them që mund të dalë në finale me Sevilla. Jo, nuk besoj, është. Pavarësisht është tekniku, është rapi dy gazetarët kanë kundërshtira. Pavarësisht, kjo është e bukur. Shikoj, pavarësisht më natë se edhe u favorizua nga gjykimi në ndeshjen në gol i bazimit ishte i pa rregull, por gjithsesi Ecëria në Europa League ka qenë fantastike ekipit ukrainas. Po për Europa League, keni opinion? Apo preferencë? Nuk mund çfarë të shtosh këtyre diskutimeve racionale dhe shumë bashkore dhe shumë simpatike të dy gazetarëve, të cilët sot kanë mendimin që i dhanë një bukuri dhe gjallëri këtij diskutimi në këtë studio simpatike. Thash, jam larg këtyre preferencave, më shumë mbetem tek sektori im të gjykimit, i cili është edhe më rast për ta vlerësuar që në këtë ndeshje them që do t'i përgjigjet këtyre skuadrave të mëdha. Por në ndeshjen e kaluar më shumë ky gjykim po në një farë mënyrë e ndeshkoi Napoli, pasi i dhan një gol që pra themi mbetemi tek rregulloja e stopit, të cilët i përcaktojnë janë gabime njerëzore. Pra nuk janë gabime të qëllimshme, sepse të gjykosh sot dy skuadra të mëdha ke një prisi shumë të madhe, sepse themi në ndeshjet që zhvillohen jo vetëm spektatorët, po telespektatorët dhe teleshikuesit që ndjekin mbar e mbar anës dhe Europës. Pra do të thotë prisia është e madhe për të dhënë ndeshje. Jam dakord, pasi edhe ne shikojmë në transmetim dhe ritransmetim disa herë dhe themi, a nuk kemi të vendosur nëse ishte apo s'ishte dhe imagjino tensionin, presionin që ka lëvizur në fragment sekondi, kështu që edhe ajo është ja nga bimë njerëz që pranojnë, vetëm kur janë me qëllim, por përgjithsisht asnjëherë nuk janë me qëllim. Atëherë këtu është dhe fundi i këtij emisioni. Të nderuar miq, falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, një gjyqtarin e FIFA-s, avokat Fatmir Taren. Faleminderit edhe një herë Fatmir që ishit në studio, si edhe dy kolegët e mi gazetar Drilon Xhepollari dhe Jeton Rezhmati. Faleminderit Drilon. Faleminderit Jeton për panelin në studio. Të nderuar miq, ju falenderoj dhe ju që na keni ndjekur. Bashkë do të takohemi të hënën e ardhshme, deri atëherë natën e mirë.